Besoj që në këtë kampionat ku me konë Zvicra, e cila ku me konë një befasi, e ka një skuadër shumë të pjekur, dhe unë e mendoj që edhe Suedia do t'jetë në këtë kampionat një super fuqi e Ajo futbollit Suedia që e këshim poshtë që dy herë. e këshëm poshtë dy herë, ajo në kampionat do t'jetë kur e dim në brenda çfarë lojtar ka dhe kalibrat futbollistëve ka që dalin. Unë e mendoj që evropianët, kombëtarët e Evropës prap do të tregojnë atë futbollin e bukur që kanë dhe ato lojtë e forta kur dihet që kemi një super Portogali e cila ka një super fuqi brenda vetës dhe Franca me Kylian Mbappé që i mbrin një kombëtare jashtëzakonisht e fortë, është Spanja e cila nuk mujna asnjëherë të neglizhojmë sepse dihet Spanja kur do herë që luan e ka futbollin e bukur, kreativ dhe gjithmonë i mbërrin ato majet. Unë besoj shumë që edhe Anglia ka me performu mirë tashmë me trajnerin gjerman, i cili ka kriju një disiplinë brenda për brenda dhe nuk ka ftuar 4-5 yjet më të mëdhej që i ka Anglia, e ka krijuar një grup, besoj që edhe Anglia do të performojë më ndrysh. Ajo që është shumë interesant për neve gazetarëve, analistëve dhe dashamirët e futbollit është si të shohim duke performuar Carlo Ancelotti me Brazilin. Dhe a do të jetë një Brazil që jemi mësuar, ta shohim me futboll të bukur, apo do të ketë taktika italiane dhe do të ketë futboll defanziv.